tematika 2, mësimi 5, vijat dhe përdorimi tyre në vizatimin teknik. Vijat që përdore në vizatim teknik janë të lojve dhe përdorimeve të ndryshme. Ato përdoren për të paracitur konture të dukshme apo të pa dukshme të objekteve ose sendeve, për të treguar boshtet e simetristë të figurave dhe qënërat e rathëve, për të treguar se elementi i vizatuar vazhdojmë për të shkurtuar grafikisht e tjerë. Në mënyrë që vizatimet të ndërtohen dhe të ledzohen me lehtësi, duen që pjesë të ndryshme të tyre të vizatohen me via të ndryshme të cilat përcaktohen nga standarde dhe dalohen si pas lojt, përdorimin dhe trashësisë të tyre. Lojet dhe përdorimi vijave Në tavelën e më poshtme, jepen vijat lojve të ndryshme. mund të fiksojmë figurën të cilët kemi paracitur të ndarë në tre sektore, pra e mërimi vijës, vizatimi vijës dhe trashësia që ajo duhet të kemë. Vija e vazhduar kryesore në standard e mërohet me shkronjën A, trashësia e saj shënohet me shkronjën B dhe meret nga 0.4 dhe 1.4 mm. Trashësit e vijave të tjera varen nga trashësit e zgjedhur për vijën kryesore. Këto vija përdoren për të gjithë lojet e kontureve më të dukshme të trupave gjometrik. Pamit e objekteve të projektuara, vijat e kotimit vizimet e tjerë. Në vizatimet teknike ato janë vijat më të përdorshme. Vija e vazhduar e holë bë përdoret për vijat e nëzjere së për masave vijat për përcaktimin e sipërfaqes së prerë e tjera. Trashësia e tyre duhet të jetë katër herë më e hollë se vija kryesore. Vija e valzuar C përdoret për vijat e shkëputjes së detajeve kur detajet nuk paraqiten të plota. Këto vija ndërtohen me dorë të lirë me trashësi sa 0.25 e trashësisë së vijës kryesore. Vija ndërprerë D është vija e cila përbëhet nga një vazhdimësi vijash në heqen e këtyre vijave ka një regull. Të gjitha vijat duhet të kenë të njëjtën gjatësi dhe distanca me distyre ruhet e njëjtë. Këto përdoren për të reguar vijat kryesore të padukshme. Vija E është një vij pik e hol e përbër nga viza dhe pika ndërmjet tyre. Viza duhet të kenë të njëjtën gjatësi dhe pika ndërmjet tyre të jetë një milimetër largë. Kjo vi përdoret për të reguar boshtet e figurës ose qëndrën e rathëve. Vija F paracitet si një vi pik e trash. Këto vija përdoren kërësisht për vizatime teknike për të treguar pjesë të detaleve me të dënave të veçanta. Vija G është vije vazhduar e trash. Kjo vi përdoret për të paracitur prengrije e objektit në vizatimet gjometrike. Vija H është një vij 2 pika e hol. Me këtë loj vje, vizatohen vjet e përkullqme të shpalosjes. Gjatsia dhe largësia midis disvijave dhe pikave është të reguar në tabel. Në rastet kur përdoret vi me pik, vizatimi duhet të mbaroj me vi dhe jo me pik. Trashësia e vijave Në kryrjen e vizatimi teknik duhet patur kujdes zjedhja e trashësisë vijave si pas standardit trasia bazë e vijave meret sa trasia e vijave të vazhduara A, me të cilat paracitet konturi dukshëm i objektit. Trasia e vijave të tjera të ndërprera ose me pik vi, duhet të ketë mardhënit të caktuar me trasin e zjedhur të vijave të vazhduara të konturit të dukshëm. Këto të dhëna jepen në tabel, ku me shkojnjën B është shënuar trasia bazë e vijave të konturit të dukshëm. Si pas trashësis, vijat mund të grupohen në vijat të hola 0.1, 0.18, 0.2, 0.25 mm. Vija me satarisht të trasha 0.3, 0.4, 0.5 mm. Vija të trasha 0.6, 0.8, 1, 1.2 mm. Vija shumë të trasha të cilat janë ato mbi 1.2 mm. Gjithashtu, në bazë të asaj që do të vizatohet apo shkruhet, dalohen këto vija. Vija e holë, e cila vizaton vijat ndihmëse, vizimi, kuotimi, shenjat e tjerë. Një vit tjetër, është vija me satarisht e trash, me të cilën vizatohen vijat e dukshme, shkruhet teksti dhe numrat pra kuotat. Vija tjetër është vija e trash, me të cilën vizatohen vjet e veçanta, titut kryesor e të tjerë. Shembuj të përdorimit të vijave në vizatim. Për të treguar ndërprerjet e detajeve prej druri ose të sipërfaqeve të mëdha, përdoret vije hol e thyer si në figurat e mposhtme. Rëndësi të madhe ka zgjedhja e trashësisë së vijës kryesore e cila varet nga madhësia e vizatimit dhe nga dëndësia e vijave në të. Në përgjithësi për vizatimet e mëdha, vija kryesore zgjidhet më e trash se në vizatimet e vogla. Por kur në vizatimet e mëdha ka figura me dëndësi të madhe vijash, vija kryesore zgjidhet më e hollë. Fjalët e reja e që mësuam në këtë mësim janë boshti simetris, e cila është një drejtës që kalon përmes qendrës së simetris. Në fjalën vi, pa është një shenjë e zgjatur nga një pikë tek një tjetër e cila bëhet në një sipërfaqe ose është pjesë e një vizatimi. Vija gjithashtu mund shënoj të shënojë caqet e një hapësire në një hartë. Pyetjet që mund dalin nga ky mësim mund të ishin: Sa është gjatësia e vijave në vijën e ndërprerë D? Dhe, dhe sa është madhësia e largësisë ndërmjet tyre? Një pyetje tjetër është sa është trashësia e vijës së valzuar C në raport me vijën kryesore A dhe më tej akoma, si duhet të mbaroj një v pik në vizatim. Pyetja radhës është çfarë shënon shkronja b e paraqitur në tabelën e llojeve të vijave në vizatimet teknike. Disa detyra me të cilat mund të realizoni njohurit që morët në sipër, është që të vizatoni lojët e vijave si në tabelën e vijave të dhenë në mësimin për katës dhe tyra dy, në dy figurat që keni në kra, e mërtoni lojet e vjeve që janë përdorur.